Prefekti i qarkut Shkodrës, Çesk Millja, është i pari zyrtar që shkarkohet për shkak të situatës së koronavirusit. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i ka njoftuar vendimin duke argumentuar përgjegjësinë e zyrtarit të qeverisë në lidhje me përhapjen e infeksionit në qytetin që sot numëron 52 persona të prekur nga COVID-19. Për fat keq, gjatë kësaj periudhe të pandemisë është vretur një inerci burokratike e papranueshme. Një hezitim për të marrë përsipër përgjegjësi dhe mungesë e leadershipit aq të domosdoshëm, sidomos në situata të tilla. Mungesa e vendimmarrjes për menaxhimin e situatës është arsyeja kryesore e vendimit për lirimin nga detyra të prefektit të qarkut Shkodër. Qeveria ka vendosur të ndryshojë strategjinë në lidhje me Shkodrën duke caktuar zëvendës ministrin e brendshëm, Besford Lamallarin, me detyrën e koordinimit të përpjekjeve në betejën kundër koronavirusit. Duke qenë se Shkodra është e vetmja bashki që sot drejtohet nga demokratat, ministri brendshëm ka bërë thirrje për bashkëpunim. Duke e konsideruar këtë hap si një tjetër dorë të shtrirë për bashkëpunim, në shërbim të interesave më të mira të Shkodrës dhe qytetarëve të saj, ftoj të gjithë aktorët që kanë apo ndjejnë përgjegjësi për fatet e këtij qyteti dhe këtij qarku të mbështesin dhe të bashkëpunojnë sinqerisht me zotin Lamallari në përballimin e gjendjes aktuale, por edhe përtej saj. Prej disa ditësh, situata në qytetin e Shkodrës ka qenë në qendër të vëmendjes për shkak të rritjes së numrit të personave të prekur nga koronavirusi, pasi kryeqendra e veriut sot ka numrin më të madh të qytetarëve të infektuar pas Tiranës.